Brava. Kusht i zbut? Mi zbut të se. A, për jo, vla, jo, është për alenët. E di, e di. Me në atë rrënë, me Rike, Rike, të gjithve na vjen për të vjell, të gjithve bëhemi se kur nuk i durojmë dot këto, po janë u shime shkemi në granet dhe nuk ka është vetëm Lediona, këtu që të pasroj lavamanin dhe tjetë në kohë. Në regu? Për çfarë? Për çfarë? Për çfarë është në ndishëm? Për ushimin këtu? Po leta një kohë. Lediona, unë i pasrojmë. Po ku për i pasrojmë besa? Po pa gatuajnë ata për të gjithë. Po ka dole. Po të qëfar ka dole? Zbot kështu, a ku mordnu unë kështu? Në koni dere. Ska lidhje, unë ta kam bërë punën, kam shkuar e kam bërë. Ti nuk e bën për mua, kuptoni një gjë që nuk e bëni për liderin. Punë të shtëpisë. Sepse që kur kam marrë unë lider, vetë muri në guzhin. Që kam fajon e, ti ke caktu një ashtë të kuzhinës. Kë kam caktuar. Po e pra caktova aty sot edhe rje një ashtë të dera. Po mirë, halo është mëngjes. Halo, është herë. Nuk është herë. Për ne është. Për ne është. Për ne është. Do t'i bëj me... Nuk e di pse e të umarë kështu. Po do, po gatuaj të Amerike, po gatuaj me të gjithë një duen nëjnë. Na duen të anje që shtashtë të bëjë. Kush ishte dje që si ka bo këto? Në prajmë ishin një për minjo. I kanë gatuar dje pas dite, do nësë mund të thoja këtyre lini grimin edhe ajde lani këto, ndaj në betën. Shikot gjitha këto. A kuptun që jam duke të thënë? Edhe njëjde, kuptun që jam duke thënë? Po jam të të kuptu shumë njështë e të thonë. Kanë gatuar dhe bon, se nuk urdhnohet. Jo, jo, kuptoj që farë jam duke thënë, se jam shumë e qartë me shprejë. Lediona, gjithë mund i kom krypu. Ja, pra tani, të thashë dhe serda. Po prejtë, se kështu e qyrike në është mirë. Në regu, tani, të thashë dhe serda. E kam parë shumë mirë që lavamani ka qënë i zënë dhe asë njerë nuk e një ardu të shblokoni. Unë e këmë vërë bukurë më kërë në kërgjinë. Asë një, pa e keni parë e keni lënë aty. Unë zjerë zorë. Pa, s'ku t'in gjërë. S'ke di, du ma thonë. Ashtë njëri t'u vjellë, du shmi kuptu. Po e kuptoj atë, po se kuptoj ty që rria është tualetit atia. A, po, në po rria. Në po rria. E kam shoshe, moj vajzë. Ok, shumë mi. Shumë mi, në regu. Mi hapë, mi pi. Të gjithë jemi shoke shoshe këtu. Jo, s'ke gjë shumë duhet. Jo, jam quar shumë mirë. Mi po në ato të vjellë dhe me esë, milion, jo se kam punë në kafo Lediona. Vesa, ke një vesë që nuk dëgjon tjërët kur flasin. Ishe ti që ajo... Po, edhe ti nuk dëgjon kur thamë në që përvimi, mi po punë. Ishe ti ajo që... S'kishte as 2 minuta. Po një sekundë me dëgjon. S'kishte as 2 minuta. Ishe ti ajo që te... O, si i kanë lënë, si i kanë lënë. Po. Dhe të shpigova, të thashë, vajzat kanë gatuar vërë. Sa orë kalion përë se më më thonë e ki kuzhinën? 2 minuta. A ishe ti që te përë? 2 minuta kalion. Jo, jo, tani po imbarojnë, se i eko. Jo, jo, po imbarojnë. Hajde, më subo kërë fort, pa lidhje, që? Po i kam në duar, pra. Hajde, Lediona. Lediona. Lera. Ti imbaroj këto që kam në duar. Ska lidhje, na i bojmë. Jo, pra do ti imbaroj këto që kam në duar. Ka pasur të lavamani që mos keni. Të nxerët. Bashë mu zdush më tonë që unë t'i kry punë, tjerë që i ki vënu këtu në kushinë si kanë kry. Që që ki për dëmë të shbojnë. Të gjitha ka që në Riola, Francesca, gjithmoni kanë bërë punë në kushinë. Se kush? Ke dy di që tu asë po i bënë kush punët. Po qa kemi i lisën i lisa e i gladasi. Meritoni kanë bojkotuar. Shpia ka qenë. Edhe njerë. Unë punoj me njerësi që duan pasërtin. Që e të më bërtit mërë? Se më shurëdhër. Ti e di shumë i që ajo bojkotoj. Pse ma pëvet mua prapta? Pes veta dhe pes veta lu në rëllë në shpe. Po, po. Edhe unë për të thëmë, nuk du shumë më bërti se unë t'i kry punë. Edhe të farë të bëjtë? E të farë të bëjtë? Ose ma nuk detyroj njeri unë punoj këtu. Nuk detyroj, po jetë detyru një person që i bëm punë se e din që jam... I bëj punë të dhe janë i si që ka pikë të unë. Si si abone i njësës e tjerëve. Si si? Nuk... Unë në momentin që i them bëj punët, nuk i bëj, nuk kam detyrë si lider që kërë ta marrë me zorë.
Po nuk e ki detyr, po ai të poqe të po me mu. Se din që jam pak ma qetë të tjerë. A të lojo në bëllon. E gjera të tjerë. Jo, me të jam duke bërë atë gjë, se ishe ti ajo që të njëshin tërë pjesën e inve pëse jam palare dhe pëse ta shpjegova. Dhe të prapë sot. O, këmë thonë prom, jo sot. E sot, po 2 minuta që në taki kushinë. Ta njëte. Ta shumë për prapë ti më njërë mojë dhe kushinë më vizatu. Vesa, mos bëj zhurmu se në kotë. Jo, e të bo ti dhe zhurmu se. Jo, se jam duke bërë pare. Po ti bëjë se kotë bërtit. Ka për përte ti nisë, se këtë në 5 tjerve që ta kam bëtë të punën. Po që kemi nisë, mo zemra, që kemi nisë, në jam u dhe ti këtu. Jo, unë e ti, po që s'ko 2 minuta që ma tha. Që ke që ditë në ti. Frim, 5 herë, frim për marë. O vesh, që jash, si ka muzi që kapesh me lidera, të se kuptoj. Se isha dhe lidera që më kapune. Po edhe me Fationi këtë që bëret. Po, po, me Fationi e bëna ole. Ski në bojë. Jo, jo, po me debat, po nga një shembul. Unë me Fationi si më kapë për punë të shpis. Se keni listan shumë mirë jo, momentin që kapët dikush, me dikën të nëzirë i këtë sanë. Jo, jo, po menesh me liderat, se menesh me liderat. Po, po me liderat, në patronë është të pasë në punë. Hajde dhe mo t'i pastruar që to... Po jam duke pastruar pra, a kupton? Hajde dhe mo t'i pastruar. Po bërë me personën e gabun. Po të pastruar, mo. Po bërë e klukto me të t'i për vjetë, ma, pëse po bërë t'i për parë? Jam duke lartë ta pakun tënë. A, okej. A, që të sa uni? Jo turp të nga vi gjithve, të emra ja, shpia si atle. Po me rabë. Unë e këmë për punë që të mojë, po nuk e di. Ska të minu në të qënë sa. Të nga vi, puta dhe vejtë. Prita pasoj që mos bjellë. Unë kërë të këmë thonë, e bëjtë për zhejtë. Po, atë njërë të vjellë, Rika. Kërë të këmë thonë, edhe të gabu që është më agumë. Momentin që të vjellë, i vjellë që të vjellë. Jo të vjellë njërë se këtu vjellë. Ska ma zgjellë, ma asë një këtu. Ajde le djonë, se firon, ke firon me folë kotë tani. Po, po, plesë kotë në zemra, se kam... Jam aktore Oscari dhe bëra kotë. Gjithmonë e kam pastruar unë, as kur se ka pastruar. Këtë të vjen për të vjetë, këtë tjerë pëse nuk e pastrojnë, këtë më tuaj. I pra, pëse rikë këtu? Po ja, këtë ja futë... Po flasë me rikë në nërë. Po me këtë si do gari e gali, pram da nuk aftojnë. O, nuk po i them që ke parë, nuk po i pastronë ti, po i them gjithmonë unë e kam pastruar të. Pse bëhen i këshu, nuk e prek do. Në mënyre që ti e më rëzitu, në mënyre që mirë ti e më rëzitu, në mënyre që ti e më rëzitu, në mënyre që ti e më rëzitu, në mënyre Po ta them ty pse e bën këtë. Po jo mërë se të pash me sytë e mi. Ik më së rishë. Po ja se s'ka që do në dhe bëj. U bëm e parë. O Vesa. Unë kur bëj punë, unë punë nuk kam bërë asë njësë, më ka të në lideri bëj këtë, kam shkuar, kam bërë dhe disa gjera tjera. Ti kur e pe atë, mos më toje ma pëse janë e në tashu, po vje pasroje, thoshe le gjonë në kërëva. Nuk ta bona ma të qëllim, unë e pëse janë e në tashu, tha shiko se i ka njën e në atë. Më dhe gjo, lavamani nuk është ere... Nuk është ere pa lavamani që është blokuar. E kemi të në disa e. Unë sta bëjmë ty me gjesh. Dhe unë kam futur duar. Unë ta shiko se i ka njën e në atë. Nuk këmë thonë, ja shiko se i la ti. Po pikërish, pra nuk ma bën mua. Shpesher, për me i la, dhe të se kam punën, po ti nuk shet. Po ti nuk shet. Besa, edhe më bërtet të ftyra, pa nevoj. Kur i pas ke parë, pëse nuk erdhe ti laja? Se nuk kesh në gjëndje të mirë. Oke, të më thua. Fix, në jarë adhon duna më kon kesh. Së muj me na e të kon të punu. O Sara, do mërësh me lavanderi ti? Ka lavatri që bosh, të pidhosi putës ato... Vinë vërtasin për... Le me lërë soni i lojë, se vjellë e ti. Le me bërë se s'kom shë... U e mora vetën për zotën. Lene. Energji negative, e. Ike, shka për një tjetër ka? Unë i lojë këto. Ngëm, unë i lojë qëto. Qu? I këpë qëtujt. I këpë qëtujt. Shka. Shka, shka. Kafa jasajo. Kafa. Ama nuk du t'mi për ti dikuj që është pja bo punë. Unë t'apesh me dikaj që ti banë punët, a kuptan. Vetëm këtë. Se ka guzimin të unë, për s'ka guzimin të aja tjetëra. A për kuptan? Po i pasë në të gjithë, du në të respektatë të gjithë, në t'i bajë. Se mu sa po më tha që jetë e guzhina. Nuk ishte
që prom që më ka thonë. Jo, më mëndrojt, isha te tualeti dhe mëndrojt. Ja, ja kaloi, po nga që e mori Sara. Po shkoj atje me i e mori Sara edhe ndaj. Sara e re. Kje di do më thonë. Prap më mbjen turp. 1 milion femra në shpi. Shpia Kasafan. O, ka ti një nga tarë që e kam të është turp mi, se vishemi kurohemi edhe shkoj në rrinë. E di. A ka njeri në bani lavatrice? Kam unë një lavatrice. Lezë zamër, si dojë unë. Thank you.